Ka patur në një moment që realisht mund të ketë qenë i vështirë për ty, për Arbanën, për stafin. Në një moment kritik, sigurisht të bësh një reality show të këtyre përmasave, ka vështirësi të veta. Vëmendja shumë e madhe. Asgjë nuk është perfekt. Njerëzit kanë gjithë vëmendjen tek ju. Po, mbase një nga momentet më të vështira, dhe jo më të vështira, por më të papritura ishte kur Luisi po i thonte Kiarës që jam i smur me kancer e këto me radhë që edhe ne u habitem. Por mendoj që edhe ai, se vjen një moment që është kjo puna e kamerave, vjen një moment që ti e harro fare atë dhe futën loj këtë qunin që besoj që e kanë bërë shumë, mund ta kem bërë shumë që kur për ti marrë mendjen një gocë e fillon edhe shpik histori e kjo vërsi është ndryshme. Po i thosha gocave. Ti vi keq për ty. Tom Sawyeri po thoshim ndek, i përfituron sikur ka vdekur që Becky të bjerë në dashuri me të, nëse ai do të vdiste. Do të shkoj ideja që është. Që janë për shembull që fansat rrin prindi 24 orë që i shikojnë dhe na shkruajnë. Ja çfarë i tha kjo këtij? A thosë se ata ulën dhe xhiruan çfarë i tha? Nuk e dinë që në Big Brother është një staf po të hysh brenda duken si miza ata shumë njerëz që punojnë, jo vetëm që xhirohen 24 orë, por edhe ka njerëz të cilat shkruajnë fjalët që ata thonë. Pra, njerëz fansat do ta kuptojnë që nuk na tregojnë shit çai tha ky, sepse ata nganejnë morën atje, se nuk është se hyn aty dhe na xhiruan dhe na treguan ne. Pra janë ca gjëra që por kemi folur edhe me producentët, po bëjmë një kështu që mbase ka nevojë që ky format e kemi bistuar edhe me Lorin dhe Staren që ka format, ka nevojë për të bërë një dokumentar që tregohet edhe njerëzve se si e gjitha funksionon nga ai që ta kuptojnë. Po, si the making of Big Brother, making of Big Brother që tregojmë se si e gjitha funksionon dhe se sa shumë njerëz punojnë aty 24 orë për të nxjerrë një produkt shumë të mirë që njerëzit targetohen, kënaqen, ta shikojnë nga shtëpia dhe targojnë ato hallet e ditës në përpunët e tyre. Dhe me sa duket ja keni arritur, në fakt kjo shihet mjaft mirë edhe në rrjetet sociale.